puthje pasionante në buzë. Romeo Veshaj dhe Olsi Bykykun në lampa fjalë me veprimin e tyre të fundit. Dyja aktorët, Olsi dhe Romeo, nuk kanë nguruar të japin një puthje në buzë, sigurisht për një humor të emisionit. Në promo, Romeo dhe Olsi shihen duke u puthur në buzë, por nuk dihet nëse kanë rikujtuar puthjen e Donaldit me Bora Zemanin gjatë pjesëmarrjes së tij në Big Brother VIP Albania, apo ka qenë thjesht humor rastësor.